Ekipet mobile të shërbimit të vaksinimit të Ferizajt ka nisur procesin e vaksinimit në teren. Fillimisht, ky proces ka nisur në Dubrov. Me që rast, pjesëtarët të komunitetit Ashkali u shprehen mjaft të kënaqur për mundësinë e tillë që ju është dhënë të vaksinohen në fshatin e tyre. Unë vaksinën se kemi marrë, kemi pritë sa persona po marrën, qysh po reagojnë ato paragon. Ma merr mendja se shumë mirë ka reagim, besoj që për të cilën ka më konë mirë. E unë e këmë bërë termin me gjithë shëshën dhe me thamë 23-in, fillë e këmë bërë termin, po dështë i zëti i pruni tra erdhën këtu, edhe e kryetu me njerë. Këno që jena, se se vepë si për shamë të ashtina na morë me dikur se me rresha i mund me ne infektu. Po shuqër që ne i prunëm këta dhe jemi në të knoqër. Unë e këmë prit dhe se ka bërë terminin, po dhe, ashtë dështë i zëti erdhën këtu, na vjen mirë. Po, mami, sukur për krejtë edhe për neve. Ju përshëndes krejtëve. Se se ke morë vaksinën dhe rikash? Po, se ke morë prejtë shumë, që shto dhej me në lajmru. Për shamë në dikor, që shto. Procesi vaksinimit u bënë qendrëve Caritas Kosova, ku u theci shërbimit të vaksinimit të Sat Çatrolli, pasi gjithçka për momentin është duke shkuar mirë, përveç se ka pasur disa keqkuptime administrative para se të filloj procesi. Po ashtu, vaksinimi u përcoll nga afër edhe nga nënkryetari i komunës për komunitet, Florin Bajrami, dhe u theci Caritas Kosova, Jakub Sabedini, të cilët e panë si një mundësi të mirë për shëndetin e këtij komuniteti. Por na, ditë më parë kemi pranuar një email nga niveli qendror, lidhur me data 16/17/18, që do të bëhet vaksinimi i komunitetit Raj në fshatin Dubrov, Sallaune dhe në Haliti Besh. Mirë po, pak e kam një vrejtje, kështu se ka shku një mos koordinim në mes bazës edhe përfarsuzëve të këtyre lagjeve, një vit tjetër që askush nuk ka orë të bisedoj me neve, se soj kemi kapacitetet, kur mujmë me shku, vetëm një email është lëshu prej nivelli qëndrore dhe asgjë më shumë. Në që thatë na kemi orë sot me dy ekipe mjekësore dhe do të qëmi do më thonë sot do të mujmë me arritë me bon vaksinimin e qytetarëve këtu në fshatin Dubrov. Po si pas e email është në ndërgu 250 vetë, është do një shifër, tash nuk e di, sot do të jenë prezent, ne do të punojmë deri në ora 1:30 se kemi orarin, ashtu të përcaktuar. Sot mujmë e kalu, sot mujmë shqyqojmë dhe tjera. Është mirë të vakcinohen dhe sot po shifët është një numër simbolik që do të marrin vakcinat. Qëllimi pse nuk janë vakcinuar, ka frikë që po manipulohen dhe përto në përgjit sociale dhe kjo ka ndikue si element. Mandej është edhe mos njohuria në aplikimin e sistemit IT, të cilën në shumica nga komunitetet nuk po din të aplikojnë për të rregulluar çështën e konfirmimit, domethënë edhe kur të mirë të vaksinat të specifikohen në shënimet. Këto janë dy elemente kryesore që komunit me hasë në komunitet. Mandej ka edhe njerëz të cilët janë palevezhme, nuk ka kujdes, që të cilët ju në vitet e ekipi mobil edhe kjo vaksin që po bëhet mund në fshatin Dubrov është e mirë se ardhur. Këto janë ato sfida të thotë që komuniteti e sfidon. Po ka pasur një farë mos koordinimi me sa e diunë. Doktore ka thënë ato çka është reale. Për çka planit operativ, mirë po përkundër paknaqësive, prapë po shpresoj që ky komunitet do t'i lajë anash ato mos koordinimet ose elemente tjera që janë këto, për hir të asaj që komuniteti e ka të drejtën, është shëndeti i të gjithëve në pyetje, e sidomos komuniteti Roma Shkali Egjiptias, mos të shpërndohet ky infektim i cili çdo ditë më po shifet se si po shkon situata. Edhe mendoj që ato do të lënë anash, të hipet prioritet dhe drejtës shëndetësisë për komunitetin. Në fakt, ne se Caritas Kosova, jemi shumë të lumtur që po kemi mundësi me dhonë kontributin tonë në luftën kundër Covidit më mëjtë, dhe vaksinimi tash sapo ka fillu, në fakt, ka në ardhë, për ndryshe, ne kemi një bashkëpunim të mirë edhe me përfaqësues të komunitetit, edhe me institucionet lokale të komunës, edhe po shkon ashtu siç shkon vaksinimi të tjerat. Në fakt ka pas hezitime her pas here, por megjithatë jemi përpjek edhe na si Caritas me stafin tonë, me ekipin tonë, me lobu ka pak, me ngrit vendisimin që vaksinimi është shumë i domosdoshëm për shëndetin e tyre dhe për shëndetin e shoqërisë tërësi. Vaksinimi në teren i komuniteteve Pakic do të vazhdoj edhe në fshatra dhe lagje tjera të komuniteteve.